Sepse flamingo nuk është kush na jep të drejtë gjithnjë, po kushdo që na kujton të drejtën që ka për të na kërkuar llogari. Flamingot janë revolta e brendshme paqësore e qytetarit, sorrat janë balta e pështirë e sharlatanit. Flamingot janë kërkesa legjitime e llogarisë qytetare, korbat janë jargët e urrejtjes ekstremiste. Flamingot janë njerëzit e krijimtarisë, të punës, të djersës, që kërkojnë më shumë nga ky vend dhe më shumë vend në zhvillimin e këtij vendi. Sorrat dhe korbat janë dështakë zemrakët politikë dhe mediatikë. Kemi njohur nga këta se kemi kontribuar dhe ne për atë tufë, njerëzit e mllefeve dhe të hakmarrjeve, që nuk duan të ndërtojnë asgjë, po vetëm që gjithçka të rrëzohet. Flamingot na treguan plagën që ta mbyllim ne. Sorrat dhe korbat e kruajnë plagën që ta mbajnë sa më gjatë.